Procesi i rindërtimit, gati një vit pas rinjes së tërmetit, na tregon edhe sot se është një proces abuziv dhe selektiv ku privilegjohen miqt militantët të njohurit e Partisë Socialiste. Rindërtimi nuk ka nisur dhe nuk po vazhdon në zbatim të ligjit. Konkretisht, ligji e ndalon që të ndërtohen banesat e prishurave të qytetarëve të cilët kanë më shumë se një banes për të jetuar. Kur ata kanë prona të tjera, bashkia dhe qeverisja nuk duhet t'i rindërtojë shtëpit, por prioritet kanë ata që janë jashtë, në çadra, ata që jetojnë me qera, ata që nuk kanë një banes tjetër për të jetuar. Pak ditë më parë, mbrapa nesh, këtë banes në fshatin Fortuz, banesën e Lulzi Magës, erdhi dhe inauguroi Erjon Veliaj. Erdhi e inauguroi si një sukses i procesit të rindërtimit, pasi po i ndërtonin shtëpin një banori të këti fshati. Ndërko, ky banor, ky qytetar, ka si pa kusht në Shqipëri dhe 4 prona të tjera. Konkretisht një shtëpi tjetër 3 kaqe pak metra më poshtë, një apartament në rrugën Qemal Stafa, dhe 2 prona të tjera trua, të cilat janë të vërtetuara me dokumentat nga hipoteka, nga aluizmi, të cilat ne i disponojmë. Velia e di shumë mirë që ka shkelur ligjin, e di shumë mirë që ka shpërdoruar detyrën duke i dhënë procesit të rindërtimit konotacionin e privilegjuar të atyre që janë militantët e Partisë Socialiste. Qytetarët sot janë duke jetuar në pasiguri, janë duke jetuar me qera, ose janë duke jetuar në shtëpit pabanushme duke rezikuar dhe jetën e tyre. Ndërsa qeverisja socialiste, njësoj si Rama dhe Velia, i trajtojnë njerëzit sa të nënës dhe sa të njerëkës.